Studiuesi i çështjeve të sigurisë Arjan Dyrmishi komentoi në studion e lajmeve të Ora News sulme terroriste që tronditën zemrën e Brukselit. Dyrmishi tha se shoqëritë e hapura si ato europiane e kanë gati të pamundur të parandalojnë akte të tilla për shkak edhe të metodave guerrile urbane që po përdoren nga terroristët. Në kushtet e një shoqërie të hapur siç është shoqëria europiane, është praktikisht e pamundur. Shumë e vështirë, sepse është vetë taktika e terroristëve që ka zbritur në nivel gati për një guerrilje urbane, do thosha që është e vështirë të ruash kushtet aktuale të lirisë së njerëzve dhe funksionit, si thua, veprimtarisë përditshme të tyre. Europa, sipas Dyrmishit, ka edhe sfida të mëdha, një ndër të cilat është çështja e migrantëve, edhe kjo një pjesë ndërlikuar për të shkuar në një rrugëzitje përfundimtare. Kriza e refugjatëve dhe pak këtë që ndodhi sot përsëri është një problem kyç shumë i vështirë për të zgjidhur. Ka një debat shumë të madh, shumë të gjerë dhe që është e vështirë që të gjendet unanimitet në një të ardhme të afërt, besoj, për këtë çështje në Bashkimin Evropian. Por me gjithë problemet, në analizën e Arjan Dyrmishit, Europa nuk rrezikon shpërbërjen.